mbledhjen e sidhe ndodhëm në vendin ku ra para pak minutash edhe bloku i betonit të shembur nga kompania e cile po kryen punimet për shembjen e godinës ekzistuese të dëmtuar nga tërmeti i vitit 2019 të Fakultetit të Inxhinierisë së Dëmtimit. Siç duket nga pamjet e drejtë për drejta, ky është dhe vendi ku para pak minutash kuskavatorët e Fadroma vendosin shembjen e godinës ekzistuese, ranë dhe bloqet e betonit dhe çanë dhe murin rrethues dhe bloku i betonit ranë në trotuar, duke rrezikuar dhe jetën e qytetarëve, është rruga ku kalojnë qytetarët, trotuarit, siç duket nga pamjet drejt për drejtë, tani qytetarët nuk po kalojnë në trotuarin afër Fakultetit të Godinës Inxhinierisë së Ndërtimit. Siç duket nga pamjet drejt për drejtë, janë dhe punëtorët e kompanisë, firmës së cilës po merret edhe me shembjen e godinës ekzistuese, po merren edhe me murin rrethues, pasi gjithë muri rrethues është çarë dhe rrezikoi jetën e qytetarëve të cilët po kalonin në trotuar në momentin që godina filloi të shembej nga ekskavatori. Sa përfunduam lidhjen tonë të parë live, në momentin që përfunduam lidhjen, punimet ishin pezulluar, nuk po punonin për shembjen e godinës. Njëherë pas 10 minutash filluan shembjen e në momentin që po filmuan me celular shumë fare pranë, pak me aktualisht, ekskavatori hodhi disa bloqe betoni të cilat ranë me njëherë në pjesën e murit rrethues, duke krijuar shtëllunga të shumta tymi, të gjithë qytetarët të friksuar u larguan me shpejtësi, madje një person i cili po kalonte me motor i shpëtoi për mrekulli pemës e cila u shemb, e cila para pak minutash është hequr edhe nga punonjësit e pastrimit. Në vendin e ngjarjes kanë ardhur edhe shërbimet e komisariatit numër 2 të policisë së Tiranës, të cilët kanë djegur dhe kanë bërë veprimet e para. Në vendin e ngjarjes kanë filmuar trotuarin dhe vendin e ngjarjes ku duket qartazi që bloqet e betonit kanë çarë murin rrethues dhe kanë përfunduar në trotuar duke rrezikuar jetën e qytetarëve. Ja dhe nga pamjet e drejtë për drejtë, një qytetar i cili po kalonte me fëmijët e tij në vendin e ngjarjes ku para pak minutash ra bloku i betonit dhe pema i cili ndodhet brenda murit rrethues të godinës së inxhinierisë së ndërtimit. Edhe pse ndodhi ky incident ku rrezikua jeta e qytetarëve, sërish punimet për shembjen e godinës po vijojnë, ekskavatori dhe një fadrom ndodhen brenda godinës dhe vijojnë akoma punimet për shembjen e godinës. Në momentin që jemi futur live, ka pushuar së punuari në këtë moment nuk po punon. Pra, Igli do të punoj deri në orën 4 apo jo, edhe 2 orë të tjera. Po, në momentin që jemi futur live tani në News 24, kanë pezulluar punimet dhe ende nuk po punohet, kurse para pak minutash po punonin. Ka dhe mediat e tjera të cilët po filmojnë pamjet dhe në momentin që mediat filmojnë pamjet, nuk vijojnë punimet. Në momentin që mediat largohen, fillojnë punimet për shembjen e godinës, por është një rrezik për të gjithë qytetarët të cilët po kalojnë në trotuar, e gjithë zona umbulua nga shtëllungat e tymit dhe pluri shumë i betonit si pasoj e shembjes së godinës, por nuk janë marrë masa për sigurinë e qytetarëve. Duhet të merreshin masa për një blok, një perimetër sigurie dhe të kishte punojës të firmës e cila po merret me shembjen e godinës ekzistuese për të lajmëruar qytetarët që të mos kalonin në trotuar. Jo vetëm në trotuar, por bloqet e betonit ranë edhe në pjesën e rrugës ku kalojnë makinat, por me njëherë punojësit e kësaj kompanie kanë ardhur dhe kanë pastruar. E qartë, faleminderit Igli për informacionin në të lidhje të drejtë për drejtë fundit që realizojmë. Faleminderit juve.